Françesko, një I ri nga qyteti Elbasanit, kishte emigruar drejt Anglisë për një jetë më të mirë. Pas 4 vitesh emigrim të palishëm në Londër, ku kishte bërë punë të ndryshme si në lavazh apo në ndërtim, ai humbet kontaktet me familjarët. Me 6 nëntor 2023, Françesko u zhduk pasi doli nga një lokal nate. Kjo është video e fundit ku Françesko është fiksuar gjallë. Ditët në vijim, mungesa e komunikimit me të, I shqetësoi familjarët.